Ajo është padyshim jo vetëm një objekt muzeor që vlen të vizitohet në Durrës, por dhe një banesë që mbart në supe histori. Në pritje të restaurimit pas dëmtimit nga tërmeti i 26 nëndorit në Durrës, muzeu vazhdon të qëndroj i mbyllur. Godina është ndërtuar me dy kulla në miniatur, të cilat lidhen nga ana arkitekturore me një çardak dhe një shkallare që çon në çardak. Struktura jashme është ndërtuar me gur mesatar katror. Muzeu është hapur në vitin 1982 në ambientet e shtëpisë karakteristike dursake të shekullit të 19. Ajo është në pritje për të rihapur për vizitorët. Në dhomat e këtij muzeu ndodhen më shumë se 300 objekte veshje të traditës të qytetit dhe Trevës. Në dy dhomat të muzeut shpalosen me stenda biografia familjare dhe artistike e Aleksandër Moisiut, bazuar në dokumente autentike. Kurse në dhomën e dytë paraqiten vepra arti krijuese për figurën e aktorit të madh. Në dhomat e tjera janë të ekspozuara objekte origjinale të mjeshtërisë artizanale të banorëve të Durrësit dhe rrethinave të tij. Ky muze mbart koleksione të pasura të veshjeve popullore të Trevës etnografike të zonës të Durrësit dhe Shqipërisë së Mesme, si dhe punime artizanale në materiale leshi, mëndafshi, pambuku e të tjerë. Tërmeti 26 nëndori 2019 për fat të keq dëmtoi këtë muze, i cili vazhdon të jetë i kyçur.